Se thot hoxha e urejnë ka shumë teqet dhe tyrbet, kur thot, këto thot janë prej islamit? Jo, vallahi, billahi, tallahi, nuk janë prej islamit, kur se me kam prej islamit, vetë i puthin balët. Mere Koranin, në të lezën, jo, në të shafa janë prej islamit? Nuk këvy, nuk ka Allahi trujt, nuk ka teqet, qysh teqet, ka lëzëm të mu gjoma një vend, unë për të gjoj ty 100 vende, në Koran edhe 100 në hadith, që pejgamber alayhi salatu wasalam bile dhe fjalët e fundit jetës tina. O ju njerëz, mos i madhroni vorrët, mos i adhuroni vorrët, edhe vorrën e vet, edhe për temën, për vetën, aman mo. Mos gaboni, mos gaboni, mos veproni si popujt e mëhershëm, të cilët e kanë madhuruar vorrët, e kanë adhuruar vorrët, e kanë humbur. Çat një marrë vdekni. Dhe fola për Nuhin. Fola për Nuhin. Çat një marrë vdekni. Çat Qka që të ndritë ka lëzëm të më shkëm edhe ziqirin të që? Në islam, a ka gjamija, a ka të që? Dyja së shkojnë. Qka në që, qka të ndihmon? I vdek një ka vdek, zote pas shuru, lutën për te, ka pas gjënohet, zbojt pas gjënohet, lutën për te. Prej njërit më të madhë, derit të thmija vogël, derit të njerëzit më të thjeshtë. O zëtë më shiru, ka që, barabare i kur vdesin. E pëse mi dalu për zdekte? Jo, kanë ma mirë, ku për ditë që kanë ma e mirë. I haj mirë, kanë e, po ku për dy për ditë që kanë i mirë. Po në sytë tua kanë i mirë, ku ditë që ka buaj për funi? Ku e din më rëbor marë. Pra dhe sa njeri më këtë dënja e kështë përdor poplën e vetë për. Gjematë. I kështë përdor, sa prifte, sa rabin, sa hoxha, sa sheho, sa pri, sa fetar në botë, ta në feve. A dhe përsa kështë përdojrë gjëmatit. Për interesa personale, për para, për famë, për emën, për autoritet. Runa zëtë.